E pranon Moska këtë? Ajo zona që militarizuar e ka parasysh që do të jetë një zonë pa armë, një zonë pa ushtri, një zonë ku të dy palët mendohet që të largohen aty dhe do të jetë, po këtu plani këtu e mban të fshet këtë që dakor do jetë zonë që militarizuar, po kush do ta administrojë këtë territor? Unë mendoj që kjo është më tepër është një shprehje për ta kaluar but këtë situatë, sepse për ta kaluar domethënë këtë dhënje territori, sepse me pushtetut nuk ka autoritet askush të japi territor përveçse populli i Ukrainës nëpërmjet një referendumi. Pra në një farë mënyrë Zelenski pothuajse ka rënë dakord për këtë. Bile edhe aty diskutohet edhe në fund që nëse rusët do ta marrin pak këtë planin, do ta marrin pak me optimizëm të matur, desha them, ose si i themi të hesim me frenadore, sepse vetë delegacioni rus thot ne nuk dim çfarë ka ndryshuar nga 28 pikësh, ke 20 pikësh, tashmë që morëm planin 20 pikësh, ne do të shkojmë tek Putini dhe pasi të shqyrtohet nga ajo, do ju kthejmë përgjigje. Unë jam i sigurt që nuk kanë për të pranuar ata pa kërkuar koncesione tjera, sepse këta gjithmonë pakisht po ta marrësh të gjitha koncesionet që këta kanë kërkuar në planin 28 pikësh që janë realizuar e para, nuk do ketë forcë ndërkombëtare europiane. E dyta, nuk do jetë këmbimi i territorëve që në një farë mënyrë ju përmendën që në një farë mënyrë do të realizohet. Pra këto pjesë janë pjesë të rëndësishme që janë nuk do ketë forcat NATO-s, Ukraina jo në NATO, të tëra këto janë parashikuar tek ky plan 20 pikësh. Pra në një farë mënyrë Rusia, nëse nuk do t'i pranojë, do thotë se s'ka ndërmend të pranojë asnjëherë, çfarë do t'i japësh, vetëm po i dhe gjithë Ukrainën. Kështu që në një farë mënyrë perëndimin topin po e kalon në fushën e Rusisë, pra dhe duhet rusët të shprehen tashmë, ata mund kështu siç është ofruar ky plan pa forca të huaja shumë kombëshe, edhe me një kontroll elektronik, po e themi, ose me një kontroll me teknologji të vijandarse, mund të jetë në interes edhe të Rusisë që ta pranojë për momentin derisa të rikuperohet, siç ka bërë gjithmonë Rusia, dhe pastaj mund ta shkelë marrëveshjen. Pra, por këtu Ukraina dhe Zelenski kanë ngulur këmbë shumë tek Nenit 5, modeli garanci të sigurisë që janë modeli Nenit 5. Vetëm me këto garanci sigurie mund të arrihet që të mbrohet sovraniteti dhe integriteti i pjesës së mbetur të Ukrainës. Po pikërisht këto garanci sigurie dhe pikërisht kjo çështje mund të bëhet edhe shkak ndoshta për kundërshti të forta të Moskës, sepse plani parashikon, siç e thatë edhe ju ndër të tjera, një model, vënë në zbatim të një modeli të Nenit 5. Dhe a nuk do të nënkuptonte kjo praktikisht një zëvendësim të antarësimit të Ukrainës në NATO, përderisa shtetet aleate do të ishin të detyruara të ndërmerrnin një ndërhyrje ushtarake